Përshëndetje gjithëve, faleminderit shumë për pjesëmarrjen tuaj në komunikimin tonë të radhës. Në kuadrin e zhvillimeve të nevojshme për të ecur tutje me reformimin e modernizimin e strukturave të Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme, por edhe shërbimit diplomatik shqiptar në përgjithësi, ju informoj se kam vendosur për marrjen e një mase tjetër të domosdoshme. Ka ardhur koha që të zhbëjmë një praktikë sa originale në absurditetin e vetë, atë që dhe në mos përputhje me ligjet ekzistuese në Shqipëri e praktikat e mira ndërkombëtare në përgjithësi. Jemi një vend në botë ku kemi plot 48 konsulinderi të veshur me privilegje diplomatike, nga që ata operojnë me targa diplomatike. Bëhet fjalë në përgjithësi për qytetarë shqiptarë, cilët ne jemi krejtësisht të nderuar t'i kemi sikur konsulinderi këtu, biznesmen të njohur, afarist të ndryshëm, pronar, mediash, analist politik, që janë ngarkuar në Shqipëri si konsulinderi nga vendet e ndryshme, pothuaj se nga çdo kontinent i botës, dhe qarkullojnë me privilegjet të caktuara diplomatike në Shqipëri dhe jo vetëm. Njësoj si ambasadorët dhe trupit diplomatik i akredituar në Shqipëri. Shqipëria edhe një herë theksoj se është krejtësisht e nderuar t'i ketë këta konsuj nderi të veprojnë këtu dhe ata gjithsesi se janë të lirshëm t'i kryejnë detyrimet e tyre, por edhe ata do t'jenë më të nderuar në rast se aktiviteti tyre do të kornizohet në kuadër të ligjit. Sqaroj se trajtimi konsulitve të nderit me targa rregullohet me ceremonialin shtetëror të Republikës së Shqipërisë në kapitullin 7 me titull Privilegje dhe Imunitete dhe në pikën 5.8 të këtij materiali thuhet: Konsulit e nderit, pavarësisht nga shtetësia, ekskluzivisht për qëllime zyrtare, përdorin një automjet i cili pajiset me targë të zakonshme kombëtare, theksoj targë të zakonshme kombëtare, dhe me një shenjë dalluese ovale në të djathtë të targave kombëtare me simbolet HCC. Ndërkohë në shkelje të habitshme të këtij ligji, janë për plot 38 konsuj nderi të pajisur me targa CD, të cilët i kemi mes nesh dhe hyjnë e dalin nga kufit e këtij vendi, jo si qytetar të thjesht shqiptar, madje as si shumica e zyrtarëve qeveritar, por si përfaqësuesit më të lartë diplomatik ndërkombëtar. Ky privilegj special, krejt unikal në Evropë dhe mbas edhe më gjerë, është i pajustifikueshëm nga çdo këndvështrim. Prandaj ai duhet të marrë fund. Me përulësinë e keqardhur për këtë ndryshim, dhe jam i bindur se edhe konsulit përkatës do të më mirë kuptojnë, informoj të gjithë personat në fjalë se zyra e protokollit do të fillon me njëherë me kontaktimin e tyre dhe ata janë të detyruar të dorëzojnë targat diplomatike dhe do të pajisin me njëherë me shenjën dalluese ovale HCC. Për të shmangur disa prej përvojave të deri tashme, ku individ të caktuar kanë shfaqur neglizhencë të konsiderueshme ndaj thirrjeve të protokollit, sepse duket se janë ndjerë tepër të fuqishëm, unë informoj po ashtu se në bashkëpunim me Ministrinë e Brendshme dhe Ministrinë e Transportit do të veprohet në eficiencë të plot për të marrur të gjitha masat ligjore dhe administrative që targat në fjalë të dalin jashtë funksionit dhe përdorimit në përgjithësi. Dua të theksoj shumë qartë se përkundër çfarëdo spekulimi mediatik që mund të pasoj, kjo mas nuk ndërlidhet me emra të veçantë, nuk është bazuar në ndonjë paragjykim të veprimtarisë së ndonjë personi në mënyrë të posaçme, por vjen thjesht nga domosdoshmëria e respektimit ligjit dhe instalimit të praktikave të njohura ndërkombëtare edhe në Shqipëri. Në fund, dua të theksoj se ne jemi në përgatitje edhe të një mase tjetër reformuese, nga që paralelisht me targat kemi vrejtur se duhet të marrim masa serioze edhe në fuqizimin e dinitetit të pasaportës diplomatike shqiptare,
e cila është vënë në pikë pyetje nga shumë vende për shkak të kritereve se si është lëshuar deri tani. Për shkak të një sërë aspekteve teknike të cilat do t'i trajtojmë me grupin e punës, unë po kufizohem në këtë komunikim dhe nuk po e komunikoj mesazhin në tërësi, por mbase po ua komunikoj faktin se tashmë jemi në një proces reformimi edhe të pasaportës diplomatike dhe shumë shpejt do t'ua komunikoj rezultatet e kësaj iniciative. Duke i falemderuar paraprakisht për mirë kuptimin e tyre të gjithë ata që preken nga vendimi i sotëm për dorëzimin e targave diplomatike të konsulit nderit, ju lutem të gjithve të fillojnë me njëherë të marrin masat përgatitore për dorëzimin përkatësisht zëvendësimin e targave diplomatike, sepse së shpejti nuk do t'i mbajnë më në autoveturat e tyre. Për komunikimet e radhës, gjithsesi mbesim në kontakt dhe kjo iniciativë reformuese që ka filluar do të ndahet holësisht me ju në vazhdimësi, në mënyrë që t'jemi tërsisht transparent dhe t'a bëjmë të qartë se kjo ministri duhet të transformohet dhe veprimtaria e saj duhet të ushtrohet vetëm e vetëm në përputhje me ligjin. Ju faleminderit shumë.